Ministri i Turk në fjalën e tij tha se presidenti turk Erdogan ushqen një dashuri të veçantë për shqiptarët dhe shpreson se kjo lagje e re në qytetin e Laçit do të shërbejë për të forcuar marrëdhëniet mes dy vendeve tona. Kur zemrat janë të bashkuara, aty nuk futet dot armiku. Erdogan ushqen një dashuri të veçantë për shqiptarët. Po ju sjell këtu juve sot me për shëndetjet e të gjithë 83 milionëve me fjalëve nga tempulli Hoxha Ahmet Yesili, cili thot me fjalë, kur të shohësh një zemër të thyer, bëju melhem, bëu ilaç, nëse mbetet në rrugë, ashtu i shkret me fjalë, bëju bashkë dhe ato. Ju se përshëndetje nga Vatra Haxhi Bektash Veliu, të cili thot se jemi të bashkuar dhe që të jemi të mëdhenj, që të jemi të fortë. Përshëndetje nga vendi Mehmet Akifi, të që thot ku zemrat janë të bashkuara, aty nuk futet dot armiku. Ju solla juve prapë përshëndetje për atë gjithë. Po ashtu për të gjithë Shqipërinë, sidomos për vëllezërit shqiptar të dëmtuar nga tërmeti, po i përcjell përshëndetjet me dashuri dhe miqësi të presidentit tonë nderuar Recep Erdogan, i cili ka një dashuri, ushqen një dashuri të veçantë për Shqipërinë dhe shqiptarët. Ndiqje më. Po ashtu me fjalë shkëlqësia Erdogan do të jetë do lidhet bashkë me neve sot me fjalë me një lidhje me videokonferencë do të ndërrohej me pjesëmarrjen e tij në këtë. Menjëherë pas të tërmetit me fjalë presidenti për të shëruar plagët e tërmetit e për të ndërtuar këto shtëpit të reja me fjalë nga dha direktiva dhe porosi dhe sot shëgjë zotit me fjalë sot i, se jemi dëshmojmë atë që ne e kemi mbajtur me fjalë këtë premtim për të mbajt, për të realizuar këtë projekt me 522 njësi njësi banimi me 37 njësi tregtare 375 vende për parkim dhe të gjitha këto po i bëjmë këto janë këto ja kyçi simbolëve do ta forcojmë akoma më shumë marrëdhëniet tona me fjalë nëpërmjet këtij projekti.